Tha, mu po më vjen keq, tha, kur më thirri ajo në telefon folke, tha, kur foli me një njeri që më shef, që ja kanë vro 14 anëtarë. Thash, mu po më vjen keq, thash, po, ma keq më vjen si po flas me ty. Se nuk ka një njeri normal si mund me mshef, kur ju kanë vro 14 anëtarë, se s'kam arsye me mshef. Thash, po, ma s'pari po më vjen keq si po flet shqip. Se kësi fjalësh, kom prit veç serbisht. Thash, po, nëse është e mundshme, ti kurrë mo mos me më kontaktu. As kurrë mo në profilet e mija, në rrjetet sociale mos me hi, mos me më komentu, edhe s'kam qef mi po intervistat, as të mijat, as dëshmitorëve. Njerëz sikur ti.